Problemet shëndetësore që bananet i zgjidhin më mirë se ilacet. Banani është një frut tropikal shumë i përhapur në të gjithë globin. Populariteti i saj vjen jo më kot pasi është mbushur me energji, minerale dhe vitamina shumë të vlefshme për trupin. Kështu, ky frut është ideal për çdo moshë dhe për çdo lloj diete, përfshirë edhe personat që duan të humbin peshë. E ngrënë në sasitë e duhura, banane mund të sjellë shumë përfitime. Karakteristikat e bananeve. Për persona që janë në dieta strikte, kini parasysh që 100 gram banane përmbajnë 90 kalori. Ato janë një burim shumë i mirë kaliumi, magnezi, ekuri dhe disa beta karotenesh. Duke qenë të pasur me kalium, banane ndihmon në nxjerrjen nga trupi të lëngjeve të tepërta. Kjo ndihmon organizmit të qëndrojë gjithnjë i balancuar, duke evituar dhe problemin me hipertensionin. Për këtë arsye janë shumë të vlefshme për ushqimin e organizmit që nga fëmijëria e gjatë gjithjetës. Hipertensioni arterial. Kur një person konsumon shumë kripra dhe ka mungesë kaliumi në trup, me shumë mundësi do të zhvillojë probleme të hipertensionit. Për këtë arsye është shumë e rëndësishme të merrni sasitë e duhura të kaliumit dhe bananet janë një burim i shkëlqyer. Këshillohet të konsumohet një banane në ditë çdo mëngjes. Fal këtij zakoni të shëndetshëm, presioni i gjakut do të kthehet në nivele optimale. Depresioni. Shumë persona që vuajnë nga depresioni ndihen shumë më mirë pasi kanë konsumuar një banane. Studime të shumta kanë treguar që kjo ndodh sepse banania përmban triptofane, një aminoacid esencial për trupin. Kur ky aminoacid futet në trup, transformohet në serotonin, i njohur ndryshe edhe si hormon i lumturisë. Mjafton të konsumoni një banane për të ulur ndjesinë e mërzitjes dhe plagështisë. Stresi. Stresi mund të ndikojë metabolizmin tuaj dhe të shkaktojë uljen e niveleve të kaliumit. Për të balancuar këtë nivel, ideali është të konsumoni banane si një nga burimet më të mëdha të potasiumit. Në këtë kuptim, përfitimet e bananës shkojnë për të furnizimin të trupit me kalium, si në rastin e mëparshëm, ata do t'ju ndihmojnë të ndiheni më mirë. Problemet e zorrës së trash. Bananet janë ndër ushqimet më të rekomanduara që ndihmojnë në tretjen e mirë. Fal përmbajtjes së mëdha të fibrave, procesi i tretjes përshpejtohet duke eliminuar toksinat nga trupi. Duke qenë se përmbajnë probiotik, janë të shkëlqyera për sistemin tretës, duke eliminuar fryrin e barkut. Dhimbjet menstruale. Bananet janë të pasur me vitamin B6 dhe kanë një efekt pozitiv në balancimin e nivelit të sheqerit në gjak. Duke pasur këto veti, ndikojnë në reduktimin e simptomave të femrave që përjetojnë dhimbje paramenstruale apo menstruale. Konsumimi i përditshëm i këtij fruti mund të ndihmojë në lehtësimin e këtyre fazave të ciklit, duke qetësuar edhe nervat. Këto janë këshilla për përmirësimin e shëndetit çdo ditë, por në raste specifike për probleme të rëndësishme shëndetësore, përfshirë edhe problemet e përmendur më lart, të cilat nuk janë momentale, por janë kronike, duhet patjetër të këshillohen me mjekun tuaj.